Me emrin e Zotit, Mshiruesit, Mshirbërsit. Paqja edhe bekimet e Zotit qofin me profetin ton Muhammed, me familjen e tij të pastër, të sinqertë, fisnike, edhe me gjithë shokët e tij, të devotshëm, besnik, edhe me gjithë njerëzit e mirë të cilët ishin këtoq, janë edhe do tijen, të jenë sa tihet kjo botë. Allahu xhaleshanuhu në Kur'anin famullart thot: Kutiba alaikumus-siyam كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون është bër agjërimi për ju obligim ashtu siç është bër për popujt para jush në mënyrë që ju të bëhni devotshëm qëllimi i këtij agjërimi i këtij mujtë të madhërisëm është pikërisht devocioni arritja e forcimit të marrëdhënieve me Zotin e gjithësisë arritja e konkludimit të mardhënjeve me të gjithë kriesat e tjera. Pikërisht a jeti që vion, është, o i dhe se i anni fe inni karib, u gjibu dawat e daj da Kur të të pysin njërzit për mu, thua ju, unë jam shumë afer, i përgjigjem lutjit së lutësit nëse me lutët mu. Ramazani pikërisht është një mujë i cili është reflektimë, është reflektim i mardhënjës tënde me Zotën e gjithësis, është reflektim edhe njëherë, i mardhënjës tënde me punën e mirë, me Kur'anin famlartë, me njerëzi që ke për rreth, me gjithë shka që të rrethonë, me Zotën e gjithësis, me vetën tënde, me zemrën tënde, me problemet të cilat i ke brenda vetës, me problemet të cilat i shikon jashtë vetës. Ramazani është mundësi reflektimi, meditimi, rrëdhë shkacheve edhe qëllimit kërimit. Pikërisht, ndalojmë në këtë pikë, Edhe themi se, në këtë mujtë të madhërishëm është edhe zbritja Kur'anit famlart, librit i cili erdi mrekulli për të gjithë njerëzimin, mëshirë për të gjithë njerëzimin, orientim për të gjithë njerëzimin, me fjallin e parë ledzo. Dihet se, kjo fjall, i erdi Muhammedit S.S.M. kur ishte në momentet e reflektimit me vetën, në shpelën Hira, kur ju shfaq me Leku Gjibril, duke i thënë ledzo. Ai përgjigjet nuk ditë ledzojë. Përsëri i thuhet fjala lexo. Ai përsëri përgjigjet, nuk di të lexoj. Xhibrili i thot, lexo me emrin e Zotit tënd, Bujar. Atë është jo njëri. Ky Kur'an, ky Ramazan, vjen edhe një herë që na të na thotë të gjithë neve. Lexo. Braktiset e keqen. Bëj mirë. Mundohu të jesh afër njerëzve, edhe pse ti brenda vetes thua nuk mundem. Përsëri ky Ramazan të thret, lexo. Bëj mirë si lo mirë, largohu vesit, drejtohu të këvirtyti. Edhe pse ti brenda vetës për sëri insiston duke thënë që nuk mundem, kjo botë është e vështirë, në gjare që janë rrathnesh nuk të lojnë, Njerëzit sot nuk janë më të mirë. Ne edhim shumë mirë se nëse ne ledzoj me emrin e Zotit tonë bujarë, atëherës ne më të vërtet mund të jarrim soksesit në këtë botë, që të realizojmë qëllimin për cilin kemi ardhë, funksionin për cilin jemi kryu, që më vërtet të jemi një ndër krijesat më madhore të cilët ja kalojnë edhe engjëve. Allahu xhaleshanu hu kafshët i ka kriju krijesat të cilët kanë epsh po s'kan logjik. Kan pasion po s'kan logjik. I ka kriju engjujt, krijesat të cilët kanë logjik po s'kan pasion. Edhe ka kriju njeriu krijesa e cila ka logjikën edhe pasionin bashk. Sa më shumë ta ushqejm logjikën me fjalën lexo me emrin e Zotit tënd këtë muaj, aq më shumë do të afrohemi drejtë angjëllorës. Sa më shumë do të insistojmë ta largojmë logjikën edhe fjalën lexo në këtë muaj. Edhe në të gjithë sistemin e jetës tonë, aq më shumë do të afrohemi kafshërorës. Aq më shumë do të japim e përsi epshit, derisa ai të sundojë mbi mendjet tona edhe nuk do të, të dallojmë më të mirën nga e keqja. Sa më shumë të japim hapësirë logjikës tonë, aq më shumë të japim hapësirë Kur'anit famëlar të ledzoj me emrin e Zotit ton, të ledzoj me dhe njëherë botën rrëthnesh, të ledzoj me dhe njëherë vetën ton, të ledzoj me dhe njëherë orientimin ton, a më shumë do t'ja frohë me njëllores, do t'ja frohë me më shumë, fjales të cilën kërë u po shkrujt profeti Muhammed s.a.s. nga bashkë shorti ati, si ishtë aji, kur anë i cili ecën cën në bitok. Do të thotë, ishte pikër ishtë kjo fjale lezo, e cila erdi e parën kur anë i edhe u bë fjale e fundit në kur anë i Edhe një herë vjen ky muaj për të na rifreskuar dhe reflektuar mbi zemrat, mendjet tona, edhe marrëdhëniet që kemi kriju me veten edhe njerëzit. Ardh ky Ramazan plot mirësi dhe bereqet. Qof ky Ramazan der reflektimi, hapësir meditimi për të gjithë njerëzit, për të gjithë moshat, për të gjithë kategoritë e njerëzve. Qof ky Ramazan ftesë edhe një herë me fjalën lexo që të bëjmë një ndryshim për veten tonë dhe njerëzit që janë rreth nesh. Paqja edhe mëshira e Zotit qof me të gjithë ju. Ramazan pranuar punë të mirat pranuara, u takofshim në takime të tjera edhe më të mira. Selam alejkum ورحمه الله.